Pidhja poshtë i vjazë. Jo, një fjali. Shiko, e kam dëgjuar shumë këtë iden, të cilën e ka hedhur Zoti Berisha gjatë këtyre dy viteve dhe ata që e mbështesin atë, që shiko, ne të tregojmë forcë popullore se amerikanët duan apo s'duan do vinë të ulin me ty. Ulin amerikanët, nëse kanë mbështetje popullore. Unë mendoj që Zoti Berisha në këto dy vjet tregoi forcë politike. Erdhi. Po jo popullore. Edhe njëherë. Dhe prapa ata nuk ulën. Në rregull, erdhi u bë faktori kryesor. Një sekondë. S'ka si presion. Një sekondë, lutem, të lutem. Erdhi të bëri vota. Erdhi të tregoi. 200 vota pak. Mori vota, 200 vota pak. Po si të paktën, nëse po them në raport me qeverinë. Po mjafton, po s'mjafton. Dhe këta kanë krijuar një perceptim të gabuar në Shqipëri që amerikanët i ndërtojnë marrëdhëniet me forca politike. Me më të fortin. E pra, pikërisht. Me më të fortin. Nuk është kështu. Okej, po të ishte kështu, do ishin me Hamasin në Palestinë. Kanë qenë. Mund tani do ishme Hamasi me që kanë mbështetur më të madhe. Kanë qenë me, kanë qenë me të gjithë ta. Po të ishte kështu. Ne pastaj kanë qenë ndonjëherë me talibanët. Nuk e. Po vjen keq pa tani. Po tani Elias, tani do referohemi fakte apo jo? Bin Laden i shkrim amerikano burr të tij, vetë di shumë mirë. Talibanët pastaj luftuan. Duhet të tani vjen keq diçka. Talibanët janë ata. Duhet kuptojmë që amerikanët do të bëjnë ty të ndërpres pak. Po mirë, në rregull. Çfarë bën dot do diku? Është në Ograda sot? Po në Ograda është. Çfarë do diku në Republika Serbska? Çfarë është? Çfarë është? Një separatist serb. Dana Modara, çfarë funksioni ka njëherë? Si çfarë? Çfarë funksioni ka? Është qeveri tjetër aty, është me këshilla, ai është. Po edhe njëherë, çfarë po i bëjnë do diku amerikanët? Pse nuk e rrezojnë? Ku e di që si bëjnë, s'do ti bëjnë gjë? O do diku vazhdon të jetë udhëheqës i Republikës Serbske, e dakord me mua. Ore edhe njëherë. President, tani një sekond më vao. Jo, jo edhe një, po tani o Ilias, po prit, po nuk është kështu më çfarë. Tu nuk ka kuptim. Ktu në Grata randivizohet. Nuk relevant. Ku ti? Po një sekond. Po jeni në vend të keq tani. Në çështje Sofiu, në çështje Sofberisha, do kishte. Po lëre më tani, mbështetje popullore. Edhe një çani, ti po më thuaj mua për vendet filo ruse. Unë po të flas për vendet të vendet shtetare të NATO. Çdo më thon filo ruse më. Po gjika politike Republika Srpska është proksi rusisë. Logjika politike është gjithandaj njësoj, nuk ka rëndësi fare gjë më, çfarë si ka. Për derisa ke pranuar që të jesh në ombrellën e sigurisë. Po ma kundërshton dot me argumenta. Po ta kundërshtoj me argumenta, sepse do diku është filo rus. Lere më të marrë shumë të diku me gjithë shtyrë. Shqipëria është vendi antar i NATO-s. Këtë po them. Dhe në çon derisa ke pranuar ombrellën e sigurisë së NATO-s në të Shqipërisë, që flet gjumi qet, dakor, sepse nga ajo antarësimi natën e flem gjumë të qetë, dakor? Dhe ai të qetë mos të shumë të qetë madje, shumë të qetë. Të paktën shumë të qetë flem gjumë. Falë atij antarësimi. Dhe ti po krahason një vend i cili ti filo rus me një vend i cili është vend antar NATO. Po shisoj më çfarë ka logjikën e gringove. Po logjikën e gringove. Gringot kanë të drejtë vëlla, kanë të drejtë të sillen ndryshe. Kur situata ndryshon të drejtë. Po këtë janë duke thënë. Varet në interesat e tyre. Dhe kur gringot shohin që fuqia jote është pamjaftueshme, të vazhdojnë më të fortin, po tani vjen keq burr. Ora pa ashtu Putini është vendi më njeriu më i fuqishëm në botë mbas Bidenit, çka nuk janë Putini. Po çfarë bëj Putinit? Të shohim çfarë do të bëj Putin, të bëj luftë tretë. Do shohim çfarë do negociojnë, po do negociojnë me vonën tavolinë. Po sigurisht që do negociojnë. Po ja pra, po këtë ja, pastaj me kum kundërshtove zotë se nuk ta pash kundërshtim. Po ta kundërshtova pra, ku thash, nuk varet mbështetja popullore. Vetëm nga raporti i forcave pa. Po nuk varet mos se ta thash edhe një herë Sali Berisha tregoi forcën e tij politike. Mbështetja ndërkombëtare thash, po nuk më çani të lutem. Po pra mbështetja ndërkombëtare. Sali Berisha këto 2 vjet e tregoi forcën e tij politike. Jo, jo, po nuk arriti gjë, madje e përkeisoja akoma edhe më shumë situatën e tij politike dhe juridike. Mbi zgjedhje mos do të jetë. Po e forcë politike në opozitë. Po me këmbë, me Ulbashën po. Me Ulbashën. Po pikërisht për pushtetin. Po flas raport me pushtetin. Pse nuk e mbështetet? Unë po flas raport me pushtetin. Jo raport me Ulbashën. Raport me pushtetin. Po patjetër, po pse se ti kujton se po flas në vendin 2-3? O zotëri. O zotëri, unë po them amerikanët do ndryshonin qendrim, sikur Berisha të rrezikonte vërtet pushtetin dhe të kishte një pushtet popullor të madh. Këtë të lutem, s'ke si e mohon. Po dhe nuk do si ndeshin kështu pra. Dhe do ti thonë. Nuk do i rinin Ramës. Karta Bianca, ti thoshin bë çfarë dush ti mjafton që të mos. Se ti thua që Ramën e do populli, prandaj janë amerikanët me Ramën. Rama ka një mbështetje popullore, sot duam s'duam, ne më të madhe. Ku e do? Çdo më thënë do populli. Po pra, që ju një pjesë e popullit. Se çfarë zbëri mor, përdori me financime të krimit, me manipulimesh dhe me zjarriti 74. Edhe i mban dele të dish kaq.